Kur Pietri e Gjoni për i flisnin popullit, për i fëtërit të kryeroja i tembullit e saducejt, ju afruan atyre të zëmruar që këta pëmësonin popullin e për shpallin se të vdekurit do të njallin për mes Jezuit. Atëheri i kapën e i mbajtën në burg deri të nesërmen, me që tashmë ishte mbrëmje. Shumë prej atyre që e kishin dëgjuar fjalën e Pietrit, besuan dhe numri i burrave që besuan arriti në rreth 5.000. Të nesërmen, krerët e judenjve, pleqtë dhe skribët, u mlodhën në Jeruzalem me kryepriftin Hana, me Kajafën, Gjonin, Aleksandrin e të gjithë ata të familjes kryepriftërore. Ndërsa Pietri e Gjoni qëndronin në këmbë në mes tyre, ata i pyetën: "Me çfuqi apo në emër të kujt e bët këtë gjë?" Atëherë Pietri, i mbushur me shpirtin e shenjtë, u tha: "Krerë të popullit e pleqtë të Izraelit, ju po na merrni në pyetje sot për një vepër të mirë që i kemi bërë një të sëmuri dhe doni të dini se si u shërua ky njeri. Dieni pra, të gjithë ju e mbar populli i Izraelit, se ky njeri që po qëndron para jush është shëruar në emrin e Jezu Krishtit të Nazaretit, të cilin ju e kryqëzuat e Perëndia e ngjalli prej të vdekurve. Jezui është guri që ju ndërtuesit e hodhët tej, e që u bë guri i qoshes. Shpëtimi nuk vjen nga askush tjetër dhe njerëzve nuk u është dhënë asnjë emër tjetër nën qiell, përmes të cilit do të mund të shpëtoheshin." Kur pan guximin e Pietrit të Gjonit, e kur kujtuan se këta ishin njerëz pa shkollë të thjesht, ata u habitën, sepse i njihnin dhe e dinin se kishin qenë me Jezuin. Pasaj pan se njeriu që ishte shëruar po rrinte me ta, por nuk kishin çfarë të thoshin. Megjithatë, i urdhëruan të dilin nga sinedri e filluan të këshilloheshin me njëri tjetrin. E të thoshin: "Ç'të bëjmë me këta njerëz?" Të gjithë banorët e Jeruzalemit e din mirë se përmes tyre është bërë një mrekulli që duket qartë dhe ne nuk mund ta mohojmë. "Por që kjo gjë të mos përhapet më shumë në popull, ti kërcënojmë që të mos i flasin më njerëzve në emër të Jezuit." Atëherë i thirrën dhe i urdhëruan që të mos flisnin e të mos mësonin kurse si njerëzit në emër të Jezuit. Por Pietri e Gjoni u përgjigjën: "Gjykojeni vetë nëse është e drejtë para Perëndisë, ju dëgjojmë ju apo Perëndin. Ne nuk mund të rim pa folur për ato që kemi parë e dëgjuar." Ata, pasi nuk gjetën arsye për të dënuar, i kërcënuan dhe i lanë të lirë për shkak të popullit, sepse të gjithë e përlëvdonin Perëndin për ato që kishte ndodhur. Njeriu që ishte shëruar për mes kësaj mrekullie ishte mbi 40 vjeç. Pasi u lanë të lirë, Pietri e Gjoni shkuan të të tjerët e u treguan gjithçka që u kishin thënë kryepriftërinë e pleqtë. Kur dëgjuan këtë gjë, ata i u lutën Perëndis të gjithë bashk dhe thanë: "O Zot, ti që ke bërë qiellin, tokën, detin e të gjitha gjërat që janë në to, ti i ke thënë para arsit ton Davidit, shërbëtorit tënd përmes shpirtit të shenjtë, përse u zëmëruan kombet pagane e popujt thurin planet kota? Mbretrit e tokës janë përgatitur e princat janë mbledhur së bashku kundër Zotit e kundër Krishtit të Tij. Në këtë qytet, në të vërtet janë mbledhur së bashku Herodi e Pons Pilati, bashkë me kombet pagane dhe popullin e Izraelit kundër Jezuit, shërbëtorit tënd të shenjtë, të cilin ti e vajose si Krisht që të bënte ato që dora jote e vullneti yt kishte paracaktuar të ndodhnin. E tani, o Zot, shikoj kërcënimet e tyre dhe bëj që shërbëtorët e tu ta flasin fjalën tënde me plot guxim. Shtrije dorën tënde për të shëruar e bëj që të ndodhin mrekulli e shenja përmes emrit të Jezuit, shërbëtorit tënd të shenjtë." Kur u lutën ata, vendi ku ishin mbledhur së bashku u trëndit. Atëherë u mbushën me shpirtin e shenjtë dhe shpallën me guxim fjalën e Perëndisë. Të gjithë ata që kishin besuar ishin në një zemër e në një shpirt, dhe askush nuk i quante të veta gjërat që kishte, po gjithçka e kishin të përbashkët. Apostujt dëshmonin me shumë fuqi për ngjalljen e Zotit Jezu dhe Perëndia u jepte shumë hir të gjithëve. Mes tyre nuk ishte asnjë nevojtar, sepse ata që kishin toka apo shtëpi
i shisnin dhe fitimin e sillin dhe u adorzonin apostujve. Pasaj apostujt i epnin se cilës i pas nevojës. Edhe Josefi, një levit i lindur në Qipro, të cilit apostujt i kishin vën emrin Barnabë, që do thot birin këshëllimit, shiti një artë vetëm dhe parat i soli e u adorzoj apostujve.